Edicioni i parë i festivalit të fotografisë Lens Fest ka disa ditë që ka përfunduar dhe gjatë këtyre ditëve u shkrepën fotografitë më të bukura nga fotograf profesionistë të gjitha trevave shqiptare. Në kuadër të kësaj është realizuar një ekspozitë kolektive në nënkalimin e komunës së Ferizajt. Bardha Goga, organizatore këtij edicioni, u shpreh se gjithë festivali ka shkuar mirë dhe janë shumë të kënaqur me idenë dhe rezultatin e fituar nga ky edicion. Është përmbyll me sukses, 5 ditët që janë kanë të festivalit janë kanë perfekt, dhe me thonë çdo sen ka shku edhe më mirë se që e kemi imaginu, pasi që është kanë edhe ajo frika jonë që ndoshta nuk po muj me realizu ashtu që që kemi imaginu, mirë po vërtit ka shku perfekt. Fotografi që janë të ekspozuara në nënkalem janë nga 16 artist fotograf të njohur shqiptar të gjeneratave të ndryshme, gjenerata më të vjetra deri te këto më të reja që janë në fushën e fotografisë. Këtyre u kemi bërë ftesë dhe me ftesën tonë, domethënë, kanë dërguar nga 2 fotografi për të qenë pjesëmarrës në ekspozitë. Disa kanë qenë edhe fizikisht, mirë, po disa nuk kanë mundur të jenë pasi që edhe jetojnë në vende të ndryshme të botës. Domethënë, nuk janë vetëm nga Kosova, janë nga Shqipëria, Maqedonia, Mali, Zi, po ashtu që jetojnë në SBA, Londër e në vende të ndryshme. Në Zvicër kemi domethënë artistë të ndryshëm. Mirë, po të gjithë janë shqiptarë. Se sa arritën të fitojnë përvoj artistët e rinj nga ky festival, na flet Bardha Goga, e cila u shpreh se gjithë pjesëmarrësit kanë arritur që përmes workshopeve të mbajtura të nxjerrin më të bukurën përmes fotografimit. Po normal, ne për atë edhe i kemi bë këto 3 ditë workshop me profesorët njoftën të fushës së fotografisë për të përfituar përvojë dhe për dalë edhe si fotograf të ardhshëm pas festivalit, kështu që feedbacku prej tyre u kanë mirë edhe na jemi të kënaqshëm, pasi që atë gjë kemi pritë, domethënë që ata më qenë të kënaqshëm prej këtyre workshopeve dhe më mësu prej këtyre. Nën kalimi i qytetit të Ferizajt është një nga vendet më të frekuentuara nga qytetarët. Organizatorja Goga tha se për këtë arsye është zgjedhur ky vend që të mbahet ekspozita, sepse gjatë gjithë ditës kalojnë qytetarë të cilët edhe kanë pritur shumë mirë këtë ekspozitë. Veç atë që jemi kanë të i vendosë fotografitë, jenë dollës disa dhe në kanë thonë bravo, për ju pëlqenë dhe me thonë kjo mënyra që fotografit janë vendosë pikresht para tyre ku ata kalojnë, pasi që në galeri ndodhë që jo të gjithë shkojnë dhe i vizitojnë, kurse në nënkalimi e kemi mendu që është pjesa ma aktive me njerëz gjatë ditës, nuk e di sa qindra njerëz kalojnë këtove që besoj që shumë, pasi që veç gjatë kohës që rrim ne kalojnë shumë njerëz e leje ma kursi jemi heqë. Kështë që mendimi i tyne ka qenë shumë pozitive dhe janë edhe këtatë kënaqën që kemi vendosë artë parasyve tyne. Për shkak të gjendjes së përkeqësuar me pandeminë, këtë vit Lens Fest ka pasur një numër të kufizuar pjesëmarrësish. Planet e tyre për vitin tjetër janë që të shtohet numri pjesëmarrësve pas suksesit të madh që ka pasur këtë edicion të parë.